Mirë se vini në magazinën informative 21 Live News, urime festa në 28 nëntorit për gjithë shikuesit tanë. Në ditën e flamurit kombëtar shqiptar dhe në 104 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, kulla e heroit kombëtar Isa Boletini ishte një koçire e qytetarëve të shumt nga të gjitha trevat e Kosovës, si dhe përfaqësuesve të shumë të institucioneve. Kryeparlamentari Kadri Veseli tha se sot kësaj feste i shtohet dimensioni i munguar për 100 vjet varri dhe kulla e Isa Boletinit. Shumë qytetarë umblodhen në Boletin. Kryetari Kuvendit Kadri Veseli vuri kurora lulesh pran varrit e erojt kombëtar Isa Boletini në Boletin, aty ku prehen eshtrat e tij. Për nderit e 28 nëntorit, solemnisht ungritën lartë në shtiz flamuri kombëtar dhe ai shtetror i Kosovës. Në këtë rast, kreu i kuvendit, Kadri Veseli, tha se në këtë dit, zemrat e gjithë shqiptarve anëkënd botës rrahin njësoj. Sot e kësaj dite, i shtohet dimensioni i munguar për 100 vjet kësaj feste. 100 vjet e kemi pritur. I shtohet Boletini Bendlidja e herojt tonë, kombëtar Isa Boletinit. Sot sfidat tona nuk janë sfidat e lutës, janë sfidat e paqës. Janë sfida për të forcuar shtetin e së drejtës, për të zhvilluar ekonomi prodhuese, për të zhdukur varfrinë dhe papunësinë nga familje tona. Për stërnipin e herojt kombëtar Isa Boletini, Gazmend Boletini, ky 28 nëntor dallon nga nëntoret e kaluar. Parashije, këto tani nivet e tash janë edhe eshtrat e gjyshit Isa Boletini, s'ka reflekton pozitivisht. Ka reflekton pozitivisht për tarmën e Kosovës, për Boletinin, rejonin dhe gjithë. Ambasadori Shqipëris në Kosovë Qemal Mingjozi, ndërkaq tha se Isa Boletini, Ismail Qemajli, Luiz Gurakuqi e Bajram Curi ishin strategët e shpalljes së pavarësisë së Shqipëris në Vlorë. Është një ditë që na bën të kujtohemi dhe të rulim me respekt për veprën e dëshmorve të kombit shqiptar në gjitha kohërat. Për nder të 28 nëntorit, varrin dhe kullën e herojt kombëtar Isa Boletini në fshatin Boletin e vizituan shumë qytetar nga të gjitha trevat shqiptare. Unë kam ardhur nga Kërçova, së bashku me trimat nga Tetova dhe nga vise tjera etnike shqiptare. Programi festiv përfundoi me një pikë muzikore. Isa Boletini ka luajtur rol të madh në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë në Vlorë me 28 nëntor të vitit 1912. Heroi kombëtar Isa Boletini u lind në vitin 1864 dhe u vra në vitin 1916. Ndërkaq rivarrimi i eshtrave në vendlindjen e tij në Boletin të Mitrovicës u bë më 10 qershor të vitit të kaluar. Unë jam mirë kur është mirë Shqipënia, thoshte Isa Boletini. Lumë dore, Isma i Qemali. Mirë se na erdhe, Is, qofsh ka më mbarë. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë. Si çdo 28 nëntor, prekazi i komandantit të UÇK-s Adem Jashari u vizitua nga mira qytetar, krerët të shtetit e përfaqësues të partive politike. Omazhe u bën edhe parashtatorës e heroit të kombit Zahir Paeziti në Prishtinë dhe tek varri i presidentit historik Ibrahim Rugova. Tradicionalisht, prekazi edhe këtë nëntor është në qendër të vizitave të shumta që bën në ditën e pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindjen e komandantit legjendar të UÇK-s Adem Jashari dhe për vjetorin e daljes për herë të parë në skenë të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Përfaqësues të lartë të shtetit, lider të partive opozitare dhe qytetar të shumtë, përulën sot para varrit të komandantit Adem Jashari dhe 50 anëtarëve të kësaj familjeje. Është kjo feste bashkimit, feste sakrificës, feste kujtimit, por dhe
e përgjësive për të ardhmen, rëndaj dëshore që ti urejt gjithë me mesajin e bashkimit, mesajin e punës e përbashkët për një të ardhme dhe me të mirë për Kosovën, për gjithë shqiptarët, ku do që jetojnë në çdo hapsirë në rajon. Duke ardhme cindra mira qytetarë anë e kantë trojeve shqiptare për t'i bërë nderimin herojve tonë, komtar, për t'i bëjë ndërimin lirisë tonë dhe sakrificët dhe njëjtën kohë për t'a ndëruar dhe respektuar flamurin tonë komtar. Njëjtën kohë ne si institucione dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës kanë ende shumë për të bërë, që t'a përmisojnë njëtën e qytetarëve tonë, që t'kemi zhvillim të fuqishëm ekonomik. Edhe përfaqësues të subjektit më të madh opozitarëve të vendosje bën homazhe në prekaz. Kreu i këtij subjekti Visar Ymeri tha se Kosova e sotme është në shpërputhje me Kosovën për cilën dhan jetën Adem Jashari dhe të gjithë dëshmorët e luftës. Sakrifica e familjes Jashari, në krye me Adem Jashari, është dëshmi që 28 nëntorin nuk është vetëm datë së kaluarës, por është edhe projekt i Salmës. Gjithë këta dëshmorë që kanë dhënë jetën dhe kanë sakrifikuar gjithçka që kanë pasur për lirinë e Kosovës, na mësojnë edhe si jetohet edhe si dashurohet. Dhe kështu këta janë udhërfyesi jonë për të ardhmen. Është e qartë që kjo Kosovë që po e shohim sot është shpërputhje flagrante me Kosovën për të cilën kishin rënë familja Jashari dhe gjithë dëshmorët e luftës së fundit. Homazhe tek kompleksi memorial Adem Jashari bën edhe përfaqësues të nismës për Kosovën. Pra 28 nëntori është një nga festat më të rëndësishme të kombit shqiptar, kështu që në këtë ditë të rëndësishme të kombit ne vim për të nderuar gjithë ata brezat që dhanë jetën e tyre për lirinë dhe pavarësinë edhe Shqipërisë edhe të Kosovët. Nderim të rënve në prekaz u bëri edhe një delegacion i forcës së sigurisë së Kosovës. Vendosëm që të dalim të vizitojmë prekazin në me qëllim të përkujtimit të veprës legendare të Adem Jashari, të komandantit legendar Adem Jasharit, si dhe bashkëluftëtarëve të tij me rastin e sakrificës jashtëzakonisht të madhe të familjes Jasharaj, falë të cilës vepër dhe falë të cilës sakrificë ne sot mund të festojmë në liri. Pati qytetarë që gjatë homazheve në prekaz u shprehen skeptik me punën e institucioneve të vendit. Me koni përpikt për me mojtë, shpijen e vatanin e vetë. Mu pëmdojë që është në shasën shtë ashtu. Nuk për e dhive që mu pëmdojë këtë që të likshtë. Nuk po japin zërë fort. Sa që të pas kanë knaqë, që shtë duhet të ko mirë. Në vazhden e omazheve në ditën e flamurit, presidenti tha që u përull edhe parashtatorës e erojtë të kombit Zahir Pajaziti në Prishtinë dhe paravarrit të presidentit historik Ibrahim Rugova. Veshur nën petkun kuqezi, sheshet e Prishtinës gumzhyen nga qytetarë të shumë të ardhur nga vendet ndryshme të Kosovës për të shënuar festën e 28 nëntorit. Përnder të kësaj feste pati edhe aktivitetet të ndryshme kulturore artistike. Sheshet e kryeqytetit janë mbushur me njerëz të cilët kanë ardhur për të festuar festën e 28 nëntorit. Qytetarë të shumë nga vende të ndryshme të Kosovës kanë zgjedhur Prishtinën si vend për të kaluar këtë fest. Sheshet e kryeqytetit, përveç që ishin të mbushur me njerëz, në njërin prej tyre në sheshin Zahir Pajaziti u mbajtën edhe aktivitete të ndryshme kulturore artistike. Edhe rrugët e kryeqytetit ishin të stolisura me flamuj kuqezi. Fryma kuqezi, cila i bëri bashk shqiptarët në ditët më të vështira në gjithë historinë e tyre, është plot emocione për qytetarët, sidomos më 28 nëntor. Kryeqyteti ynë Prishtina ishte mbushur me tregtarët pjesëmarrës të panairit Bleshqep. Të shumë të ishin edhe vetë qytetarët që me familjet dhe shoqëritë e tyre jam mësyen Prishtinës në këtë ditë feste. Jem mundu edhe ma mirë me festu edhe në konat kur s'kemi pas mundësi, po kjo kota është nga ka mundësue edhe do të bom me botë pa mundësme me festu në mjërën matë mjërë të mundësme, se kemi qëtë fest. Shumë
shumë njerëz kanë dhënë jetën për këtë fest, për këtë flamur edhe për këtë ditë sodit. 28 nëntori do të mbetet në histori si data e rëndësishme për të gjithë shqiptarët, thonë qytetarët e cilët dolën për të festuar këtë ditë. Të kremtojmë të gjithë shqiptarët në Kosovë, gjënë që ma herët nuk e kemi pasat mundësi. Andaj, unë mendoj se ndihen të lumtur sot në mbartë e shqiptare ku kremtojnë 28 nëntor. Në ditë jashtëzakonisht madhështore. Është festiv dhe qysh do qoftë, Kosova është e qliruar nga ordhitë sërbe, prandaj populli, çdo kush e feston në mënyrën e vetë. Prandaj, është një feste e mirë, është një feste shumë e modhe. E sot e di që e kemë lirinë e plotë, e kemë festën tonë, festa ma madhështore dhe ma shajtë për gjitha festat që janë për popullin shqiptar, për kombin shqiptar, o festa flamurit dhe thelakovit. Po shumësi që ju bo me festu në liri, se e kemi festu dhe për para, po ka qenë mënyra me mësheft, me rëziqe, sot ka dashë zote e u bo me festu në liri. Më 28 nëntor veç ditës së flamurit kombëtar dhe ditës së pavarësisë së Shqipërisë, shënohet edhe paraqitja e parë publike ushtrisë çlirimtare të Kosovës, si dhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jasharit. Veprimtari i çështjes kombëtare Adem Demaçi u nderua me titullin qytetar nderi i Tiranës si dhe me çelësin e qytetit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia, duke vlerësuar figurën e Adem Demaçi, theksoi se ai është patriot i madh dhe figurë qendrore në luftën për pavarësinë e Kosovës që tashmë e ka siguruar vendin e tij të lavdishëm në historinë e gjithë shqiptarëve. Sot kemi një rast shumë të veçantë e nuk besoj se mund të kishte rastësi më të bukur se sa në ditën tonë të pavarësisë ta kujtojmë duke i dhënë titullin qytetar nderi u shpreh Veliaj. Krye bashkiaku i Tiranës vlerësoi edhe sakrificën e madhe e të gjithë që të gjatë që Demaçi bëri gjatë të regjimit ish Jugoslav, duke vuajtur një pjesë të mirë të viteve të tij në buxhet politike. Serbia nuk po lejon përdorimin e zyrtar të flamurit shqiptar në luginën e Preshevës. Korrespondenti ynë Hasan Hasani ka raportuar lidhur me këtë ngjarje, ne do ta transmetojmë sapo ajo të jetë e gatshme për transmetim. Tani ndjekim kronikën e kolegëve tanë në Shkup me rastin e aktiviteteve për 28 nëntorin ditën e flamurit kombëtar. Kjo atmosferë mbizetroi në sheshin e Tetovës me rastin e shënimit të ditës së 28 nëntorit apo festës së flamurit. Shumë qytetarë kishin dalur për të ndjekur performimin e shoqërive artistike nga vende të ndryshme që përmbyllën manifestimet një javore në Tetovë me motën Tetova feston nëntorin. Kryetaria e komunës së Tetovës Tuta Arifi tha se kjo festë rikujton të gjitha ata që sakrifikuan për kombin shqiptar. Dëshiroj që edhe një herë të gjithë qytetarëve të Tetovës dhe të gjithë shqiptarëve t'u uroj këtë festë të rëndësishme, festën më të madhe shqiptare që kemi 28 nëntorin dhe në të njëjtën kohë atë që e nënvizuam si 5 komuna shqiptare në Tiranë, të nënvizoj dhe ta them edhe këtu se ky është po që është shekulli i shqiptarve. Aktivitete festive u shënuan edhe në Shkup përmes projektit Java e Kombit nën organizim të Unionit të Nxënësve Shqiptar. Kjo është aktiviteti i fundit i projektit tonë të titulluar Java e Kombit. Java e Kombit ka parashikuar aktivitete në gjithë trojet shqiptare ku kemi nxënës shqiptar në Republikën e Maqedonisë, duke filluar nga Kumanova, Shkupi, Tetova, Gostivari, Dibra, Struga. Atmosferë festive kishte edhe në Kumanov, ku qindra qytetarë mblodhën në sheshin e qytetit për të shënuar ditën e flamurit dhe 104 vjetorin e pavarësisë në organizim të organizatës qeveritare Zani. Me valle e këngë shumë fëmijë shijuan këtë fest, e cila këtë vit nuk ishte mbështetur nga Këshilli për Marrëdhënien Ndërretnike në komunën e Kumanovës. Dhe si shihet, sot është disponim aq i madh i nxënësve, arsimtarëve, punësuarve të kësaj shkollës dhe prindëve që me kënaqësi të madhe festojnë ditën e flamurit. Shkolla jonë ka marrë mjaft aktivitete për këtë manifestim, ku sigurisht se ma vonë do të përcjellim edhe programet për cilën janë organizuar këto ki manifestim, dhe kam kënaqësi që unë pas kaq viteve këtu në shkollën tonë, në halët e shkollës tonë, të kemi edhe shtëpinë e Vlorës të improvizuar, të stolisët të shkolla me flamuj kombëtar. Festa e flamurit sonë të vazhdojnë më aktivitete festive dhe koncerte në Shkup, Tetov, Gostivar dhe Strug.
28 nëntorit, ditën e flamurit dhe të pavarësisë së Shqipërisë, shënoi edhe komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në qendra dhe qytete të shumta ku jetojnë shqiptarët. Manifestimi qendror u organizua në New York në patronazhin e asambleistit të shtetit të New Yorkut, Mark Gjonaj, dhe shoqatave të komunitetit. Me këtë rast u intonuan himnet kombëtare në ekzekutimin e bendit muzikor të policisë së New Yorkut, para kalimit dhe nderimit të flamurit shqiptar nga policës shqiptaro-amerikan në ambientet e ndërtesës së biznesmenit Sal Rusi, ku mori pjesë dhe krye bashkiaku i New Yorkut, Bill de Blasio, kongresisti Elliot Engel, asambleisti Mark Gjonaj, diplomat të Shqipërisë dhe Kosovës dhe shumë zyrtar të tjerë. Në përvjetorin e 104 të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, foli asambleisti Mark Gjonaj. Zoti më kof juve, Zoti më kof Amerikën, Shqipërinë e Kosovën, e gjithë shqiptarët, kudo që jetojnë në botë. Gëzuar ditën e murit. Në këtë manifestim të komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, miku i shqiptarve, kongresisti Elliot Engel, i përgëzoi ata për ditën e flamurit. Democracy, rule of law, and wonderful, wonderful people. And one thing we know about the entire Albanian... Edhe krye bashkiaku i New Yorkut, Bill de Blasio, në urimin e tij vlerësoi komunitetin shqiptaro-amerikan si punëtor dhe të dinjitetshëm. Në këtë manifestim folën edhe ambasadorja e Shqipërisë Besiana Kadare dhe konsulja e përgjithshme e Kosovës në SBA, ambasadorja Teuta Saadqia. Me këtë rast doja të shpreha mirënjohje dhe falënderim edhe në emër të shtetit shqiptar për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm për çështjen tonë kombëtare në përsi. Ky shekull është shekulli i shqiptarëve. Është shekulli kur ne u liruam prej regjimeve të ndryshme, është shekulli kur ne u forcuam. U forcuam me biznese, me qeveri, me sport. I dhamë dy nobelista. Po i fitojmë medalje të arta në olimpiadë. Këngëtarët tonë po janë emra botërorë. Ky është shekull për shqiptarët nga të gjitha vendet. Ambasada e Shqipërisë në Prishtinë ka organizuar pritjen festive për ndeshtën 28 nëntorit, ku janë ftuar mysafir të shumtë. Nga kjo pritje, inkuadrojmë kolegun Burim Zariqi, i cili do të zhvilloj një intervist me ambasadorin Qemal Minxhosi. Burim, fjala për ju atje. Mirëmbrëma Leonora, ashtu si që thate dhe ju, për ndërt e 104 vjetorit e pavarësisë së Shqipërisë, ambasada e Shqipërisë këtu në Kosovë ka organizuar një pritje për gjithë delegacionin e Kosovës dhe të gjithë pjesëtarët e tjerë të kulturës, apo edhe të showbizit, madje se është parë edhe era i strefit këtu. Për të zhvilluar një bisedë, siç e thate dhe ju, kemi të ftuar ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhosi. Gjoti Minxhosi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Është një ditë historike, pa dyshim, kjo e sotit. Si e keni pritur një këtë dhe si vlerësoni, është festuar ashtu si që meriton 24 vjetë? Me shumë entuziasm. Ju shikoni, janë mbi 800 mysafirë sonte këtu, që ditë gëzojnë, dhe si që gëzohet këtu, gëzohet sot në Tiranë, në Vlorë, edhe në qytetet tjera të Kosovës, në Gostivarë, në Tetovë, kudo. Këtu kemi parë, zotë Minxhosi, prej krye parlamentarit Veseli, deri tek përfaqësuesit të showbizit. Jeni të kënaqur nga kjo pjesëmarrje, ju kanë përgjigjur të gjithë ftesës suaj? Shumë. E kemi nduar ta bëjmë sa më popullore, sa më përfaqësuese, që mos jetë vetëm trup diplomatik dhe politik, apo të jenë dhe njerëz që kanë, domthonjë, një spektër të gjerë aktivitetesh, nga biznesi, edhe nga kultura, edhe nga të rit, artistët, këngëtarët, gjithë me radhë. Zotë Minxhosi, kjo ditë në Kosovë nuk është në kalendarin e festave zyrtare, megjithatë qeveria ka dhënë pushim sot. Si e vlerësoni këtë? Do duhet të ishte? Unë mendoj që ta bëjë domthonjë fest zyrtare, të jetë zyrtare. Domthonjë të jetë pushim, nëse e keni vënë re sot gjithë Prishtina ishte mbushur me flamuj, me njerëz, me harë, me gëzim, dhe unë mendoj domthonjë që ja ka vlerë.
është një fest që nuk i takon vetëm Prishtinës e Tiranës, për i takon kombit. Dhe me qenë se jemi, do më në këte fest, unë falenderoj qeverin për këte mundësi që i dhanë që populli sot ta ketë pushim dhe të meret me aktivitete të ndryshme që janë kuadrë kësaj feste. Do të mëngjosi kur jemi tek kombi shqiptar, ka disa zëra që thonë që duhet bëhet sa më parë kombi shqiptar. Do të thonë bashkohet Kosova dhe Shqipëria. Ju si e komentoni këtë? Po kombi ekziston, ka një komb dhe nuk mund diskutohet për një komb të dytë se ne jemi shqiptar. Ndërsa lidhur me shtetet është një diçka domethënë që nuk e kemi përcaktuar në këtë fakt, e ka përcaktuar historia, por ne duhet luftojmë që kuadrin e dy shteteve ne të plotësojmë gjitha interesat tona kombëtare. Faleminderit shumë për kohë. Faleminderit juve. Leonora, lenë të theksohet se në këtë nej është edhe veprimtari i shquar i çështjes kombëtare, zotri Adem Demaçi, dhe sigurisht të ftuarit janë këtu të shumë për atë dhe nuk është... Dhe që dha nderi i Tiranës nga bashkia e Tiranës, për shka ne e përgëzojmë këtë vlerësim të shtetit shqiptar për Bacën Adem. Faleminderit shumë Burim, pra ishte kolegu Burim Zariqi, drejt për drejt nga pritja e ambasadës së Shqipërisë me rastin e festës 28 nëntorit, i cili zhvilloi një intervistë të shkurtër me ambasadorin Qemal Mingjosi. Për rëndësinë e kremtës së ditës së flamurit ndër vite në të gjitha trojet shqiptare në shumicën e të cilave ishte ndaluar. Kolegu Zenel Buzuku, falni, bisedoi me opinionistin e radiotelevizionit 21 Halil Matoshi. Zoti Matoshi, dikur festa e 28 nëntorit apo siç njihet ndryshe dita e flamurit, festohej ndryshe në Shqipëri, në Kosovë dhe në vise tjera ku banonin shqiptarët. A mendoni se edhe sot ka një entuziazm gjithkombëtar rreth kësaj dite, në kohën kur në Kosovë ta zëm festohej ilegalisht, mbase edhe ndëshkohej me burgim, kurse sot kjo fest është fest zyrtare edhe kalendarike në Republikën e Kosovës? Po, në gjithsesi, gjatë tonë shekullit 20, do të thotë gati 100 vjetë, flamuj i kombëtarëve, i shqiptarëve, ndonë se i ndaluam në Kosovë dhe në vise tjera, ku kanë jetu shqiptarët një Jugoslavi, me gjithat, ai është ndëru, dhe kjo dit, do më hanë 28 në ndëroj, është festu, qoftë edhe ilegalisht, por që ka qenë një fest shumë motivuse për shqiptarët, gjithandej në hapsinat ku kanë jetu një Jugoslavi, sepse do të thëtë pikësht se ka qenë ndalume nga regjime ndryshme Jugoslave, nga regjimi komunist në rëndë parë, aj ka qenë edhe një arsye plus që shqiptarët të mblidhen rrëth flamurit, të festojnë edhe të motivohen për luft deri në qëtërimin për fundimtarë. Zotë Matoshi, deri në përfshirën e 28 nëntorit si fest zyrtare, base do donim të quenim edhe kombëtare, edhe në kalendarin e festeve të Kosovës, ka pasur tema dhe dilema rreth asaj se pse pasi ekziston si ditë kombëtare, ditë e flamurit të Shqipërisë, duhet jetë edhe në Kosovë. Po, pikësht për këto që e thash, për arsye historike dhe për arsye të lidhjes shumë emotive që e kanë pasë shqiptarët e ish Jugoslavijës, dhe më nërët Kosovës, ndaj flamurit shqiptarë, pikësht për këtë, u dash që tjetë në kalendarin e festave zyrtare të Republikës e Kosovës, sepse figurat edhe simbolet e nacionalizmit shqiptarë dhe shtetit shqiptarë, një kosisht janë edhe trashigimi e Kosovarëve, përkasisht e Shqiptarëve të Kosovës, kështu që historinë, na edhe simbolet edhe madje flamurin, ku që zi i kemi vlerat përbashkëta, cilat janë edhe tonat, por e përfaqësojnë zyrtarisht Republikën e Shqipërisë. Në kontekst të vlerave të nacionalizmit shqiptar, që po potencion ju gjithë një, hynë edhe tendenca për heqen e kufive, për bashkimin e gjitha trojeve shqiptare, për bashkimin kombëtar, si që thuhet, a është vetëm tez që flitet, apo ka mundësi që shqiptarët një ditë të jenë bashkuar? Ne nuk e dim se si do të vi e Ardhmja, e Ardhmja gjithë mund shikohet me, do thot, me një mosbesim, kisha me thonë, se qëfar mund të ndodhë, por e mirë atë mirë se është që të kemi dy shtete, të fuqishme,
të integrume strukturat euroatlantike, dy shtetet mirëqena qytetare dhe demokratike, dhe a do t'jen këtë dy shtete nesër një, apo do të vazhdojnë të jetojnë si dy shtete, kjo nuk është shumë e rëndësishme, me rëndësi është që faktori etnik shqiptar në rajonin ton, në rajonin e Ballkanit, është për përfundimisht është fuqizuar nivel një faktori pothuajse dominant në këto hapësira, prandaj kjo është e rëndësishme se çfarë do të jetë nesërmja, ne nuk jemi profet dhe nuk mund ta dim. Çfarë është ajo sipas jush që i ka bashkuar shqiptarët me ndryshimet politike, pastaj edhe të kufive edhe me shpallin e shtetit të Kosovës, sidomos sot aktualisht. Po shteti i Kosovës për pas faktorit Shtetet e Bashkuara Amerikës dhe NATO, Shtetet e Bashkimit Evropian, do më të perëndimi, pavarësinë e Kosovës e kanë ndihmuar, do të thotë, pas faktorit ndërkombëtar, edhe lëvizja qytetërimtare, lëvizja për pavarësi e shqiptarëve të Kosovës, sepse shqiptarët e Kosovës janë shumica e cila e kanë themelu, e kanë kriju lëvizjen nacional qytetërimtare për pavarësinë e Kosovës, dhe këta janë një herit edhe pronar të kombit edhe të shtetit Kosovës. Si shqiptarë do të ishte e mirësorën që edhe komunitetet për pakicë, të integruen në kombin përkasi shtetë në ri, sepse nuk një shtetë i cili nuk e ka një kombi, cili jep dashuni, jep besnikri, ai shtetë është i pambrojtun dhe i pafuqishum, sepse se cili shtetë e kryon kombin e ti dhe e ndërlidh me shtetin për me mojtë kohezionin shoqënore dhe social. Në kontekst të kësaj që flisni, zotë Matoshi, a e sheh më shumë faktorin ndërkombëtar, aleatët e shqiptarve, shqiptarët a i shohen si të unifikuar si një trup, se sa ne vetëve tiju që polemizojmë dhe debatojmë rrëth qështjes për të bashkuar, apo? Fundit ma mija është që e shqiptarët ma në fund debatojnë edhe flasin edhe për tema cilat ma heret nuk i kanë diskutu, nuk i kanë debatu. Mirë po përdu me thonë që shqiptarët me gjithat në momentet ma kyqe, në momentet këthejës të historisë, kanë bashkëvepru edhe kanë vepru si një trup organik, shqiptarët etnik e kanë dihmu njëni tjetërin në krizat matë mëllohë. Vetëm të apërmeni një fakt, për shambull gjatë sundimit komunitës në Shqipni, 28 nëndërëri fare nuk është festu. Është festu praktikisht 29 nëndërëri si dita e qlirimit nga fashizmi dhe përthuj se kjo fest komtare në këtë rast e shqiptarëve është kam betë në harës dërkache, për kunde rasoj, Kosova edhe Shqiptarët në Jugoslavi e kanë festu njërat e tyne, ashtu që shkanë mujë, do më honë, që shë thatë edhe jo, qoftë edhe në ilegalitet, qoftë edhe në mënyrë të fshihun, po kur nuk e kanë haru, do thotë flamurin, i cili ka qenë ajo pika motivuse, për me bon levizje, për me këngrit dhe për me orët dhe ku jemi sëtë tek Republika e Pamvarën e Kosovës. Gjithësi ju falenderojmë për bisedën dhe gjithë shqiptarve kudo ku janë u urojnë. Su e urimet gjithë shqiptarve kudo që ufshin ata. Falenderit. Me rastin e 28 nëntorit, Lëvizja Vetëvendosi ka vendosur në qendrë të Prishtinës një fotografi të madhe të Astrid Deharit për mes e cilës kërkohet drejtësi për të ndjerin. Kryetari i Vetëvendosis Bisar Jumeri tha se ky 28 nëntor i kushtohet Astrid Deharit. Në njërën nga ndërtesat në sheshin Zair Pajaziti, aktivistët e Lëvizjes Vetëvendosje kanë vendosur një fotografi të madhe të ndjerit Astrid Dehari. Kjo fotografi u realizua me dy ngjyrat e flamurit kombëtar kuqezi. Duke kërkuar drejtësi për Astrid Deharin, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visar Jumeri tha se që nga 5 nëntori, si që shpre, regjimi ka refuzuar që të krijoj drejtësi për Astridin. Astridit këtu, që po na shikon me buzëqeshjen e tij të përhershme, dhe që na kujton jetën e veprën e tij, dashurinë, që kishte për ne dhe dashurin që e nëziste të ne. Astridi sot është e vërteta e këti shteti, e këti regjimi politik të instaluar Republikën e Kosovës. Astridi e dëshmon se si në njërën anë duhet të angazhohemi për këtë republikë, për këtë popull e për kombin shqiptar, po në anën tjetër
se si regjimi në Kosovë i instaluar në kryet e institucioneve e që ka kapur shtetin, si trajton ky regjim qytetarë të Republikës. Kryetari i vetvendosjes Ymeri theksoj se me këtë pushtet që kemi, Kosovën po e largojmë nga Shqipëria. Po shihet tashmë që sa më të ndarë jemi që ne shqiptarët, as më keq do t'i kemi punt në secilin rafsh. Dhe fatkeqësisht me këtë regjim të instaluar Kosovë, Kosova edhe po dobësohet si republik, edhe po nënshtrohet Kafshë Serbisë, e rrjedhimisht edhe po largohet prej Shqipërisë. Astrid Dahari me 5 nëntorë gjeti vdekur në burgun e Prizrenit. Ai po mbahej në burg si i dyshuar për sulmin ndaj kuvendit të Kosovës më 4 gusht. Konsulata e përgjithshme e Turqisë në Prizren është sulmuar në orët e hershme të mëngjesit të sotëm me lënë djegëse, të cilat dyshohen të jenë koktej Molotovi. Lajmin e ka konfirmuar Prokuroria Themelore e Prizrenit. Nga ky sulm janë shkaktuar dëme të vogla materiale dhe nuk ka të lënduar. Policia ka arrestuar 5 persona të cilve u është shqiptuar masa e paraburgimit prej 48 orëve. Në orët e para të mëngjesit të sotëm është sulmuar objekti ku është vendosur konsulata përgjithshme e Turqisë në qytetin e Prizrenit. Rastin e ka konfirmuar kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prizren Syl Hoxha, i cili ka bërë të ditur se sulmi ka ndodhur gjatë orëve të para të mëngjesit. Sipas kryeprokurorit Hoxha, është hyrë një xham, një dritare konsulatës dhe janë shkaktuar vetëm dëmë të vogla materiale. A i tha se nga organet kompetente që kanë dalur në vendngjarje janë gjetur një gur dy shishe që dyshohet se kanë qenë me benzinë ose gaz, njoftoi ai. Në orët e hershme të mëngjesit kanë njoftuar policia, drejtori i policisë dhe shefi i hetimit rajonale se është ka ndodhur një shpërthim te konsullata turke këtu në Prizren dhe unë më njëherë kam dalë në vendngjarje së bashku me shefin e tim rajonale me drejtorin rajonal policisë. Aty kanë qenë të gjitha ekipet edhe hetuese edhe forenzika dhe kanë kry punën e vetë. Kemi urnumi me bëj ekzaminimin e vendit gjarës, jenë gjithë disa gjëra aty, është shifë se është i thyrë një gjamë një dritarët e konsulatës. Nuk tojnë vetëm dëmet vogla materiale, për fatë dëmet matë mëdha nuk ka pas asë në njerës, asë në objektin e konsulatës. Lidhur me rastin janë arrestuar 5 persona, ka bërë të ditur kryeprokurori Hoxha. Ndërkaq për incidentin e sotëm në Prizren ka reaguar dhe Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës së Kosovës, e cila ka dënuar rast për sulmin ndaj konsullatës së përgjithshme të Republikës së Turqisë, duke cilësuar një akt vandal nga persona të papërgjegjshëm që janë kundër një shteti demokratik e shumë etnik siç është Kosova. Presidenti Hashim Thaçi e ka dënuar sulmin e konsulatës turke në Prizren, ndërsa ka uruar policinë e Kosovës për reagim të shpejtë në kapjen e të dyshuarve, duke përfunduar se çështja tani është në duart e drejtësisë. Sulmin ndaj konsulatës turke e ka dënuar edhe qeveria e Kosovës, duke theksuar se veprimet të tilla të shëmtuara kanë për synim që të dëmtojnë imazhin e Kosovës dhe të lëndojnë miqësinë e saj me shtetet partnere. Me këtë rast, qeveria e Kosovës shpreh përkushtimin e plot për thellimin e bashkëpunimit dhe të raporteve miqësore me Republikën e Turqisë. Sulmin ndaj konsulatës turke e kanë dënuar edhe ambasadorët e tjerë të akredituar në Kosovë. Në Drenas nisi zyrtarisht fushata zgjedhore për kryetar të kësaj komune. Në ditën e parë, PDK, LDK dhe Nisma për Kosovën para elektoratit shpalosën platformat e tyre politike për Drenasin. Partia më e madhe në pushtet PDK hapi fushatën zgjedhore për kryetar të komunës së Drenasit. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli bëri thirrje që të votohet kandidati i tyre Ramiz Ladrovci për të përfituar projekte të shumta në këtë komunë. Kandidati i PDK-s për kryetar të Drenasit, Ramiz Ladrovci, tha se do të punoj me përkushtim maksimal në interes të qytetarve. Sot për mua dhe Drenasin fillon një kapitull i ri, kapitulli i ndarjes përgjegjësive. Besimi juaj e përkushtimi im të lidhura me Drenasin tonë. Ishte kënaqësi, jemi mysafir i qindra lagjeve, lokaliteteve, dyqaneve, bizneseve, fermerëve, qendrave tregtare, që bashkëbiseduan me mua dhe debatuan për projektet e reja që duhet realizohen.
Ju falenderoj nga zemra për mikpritjen dhe për klojen që më jepni për të udhëhequr Drenosin. Partia dytë më e madhe LDK-ja po ashtu hapi fushatën zgjedhore për kryetar të Drenasit me kandidatin Betrinika. Kryetari LDK-s njëherësh kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se për Drenasin kemi zgjedhur kandidatin më serioz. U zotua për zhvillim demokratik dhe ekonomik në këtë komunë. Kandidati i LDK-s për kryetar të Drenasit Betrinika tha se Drenasit i duhet qeverisja e LDK-s për të treguar punë për kushtim dhe profesionalizëm. Pse Drenosit i duhet qeverisja e lidhës demokratike të Kosovës? Sepse ne do të zhvillojmë ekonominë familjare, do të zhvillojmë bujqësinë dhe blegtorinë, arsimimin profesional, do të krijojmë kushte për të rinj, ata duhet të largohen nga rruga e keqe. Ne do të organizojmë aktivitete rinore, do të krijojmë kushte për inovacion dhe kreativitet. Do të përmirësojmë gjendjen e shëndetësisë, duke instaluar kushtet e mira edhe për pacientët edhe për stafin mjekësor, por detyrimisht edhe disiplinë dhe profesionalizëm. Edhe Nisma për Kosovën organizoi tubim me qytetarë në Drenas. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën Jakup Krasniqi tha se Drenasi ka nevojë për kandidatin e Nismës, sepse parat publike do t'i kthejnë në xhep të qytetarëve e jo të individëve të caktuar. Kandidati i Nismës për kryetar të kësaj komune Isa Gjemajlaj u tha qytetarëve se do të jetë kandidati më i mirë për të udhëhequr me Drenasin. Të jeni të sigurt se me mua si kryetar Drenosi do të ndryshoj. Unë dhe ekipi im me të cilin do të qeveris komunën e Drenosit asnjëherë nuk do ta shohim qytetarin nga lart. Asnjëherë nuk do ta konsiderojmë qytetarin në shërbimin ton. Por gjatë gjithë mandatit ton do të jemi në shërbim të qytetarit dhe vetëm të qytetarit. Për kryetar të Drenasit garojnë edhe kandidati i AKR-s Elmi Thaçi, kandidati i Partisë Fjala Vehbi Berisha dhe kandidati i Pavarur Xhavet Drenori. Kthehemi në studio me kulturën. Në ditën e flamurit kombëtar, artisti shqiptar Sajmir Strati ka finalizuar mozaikun me portretin e Shën Terezës, me të cilën vepër artistike ai e synon rekordin e tij të 10 Guinness. Kjo vepër artistike artistit Strati i ka marrë kohë plot një muaj. Ky imazh i Shën Terezës i punuar me rreth 1 milion e gjysëm kapse metalike mund t'i sjellë rekordin e 10 Guinness artistit shqiptar Sajmir Strati. Puna e tij një mujore në Muzeun Kombëtar të Kosovës ka sjellë mozaikun me sipërfaqen më të madhe në botë me kapse metalike. Artisti Sajmir Strati tha se këtë vepër të madhe e ka bërë me shumë dashuri. E përsa i përket vështirësive do të thoja të përkthyera në kënaqësi janë shumë, por gjithsesi ka pas shumë vështirësi sepse është një teknikë e papërdorur më parë, janë rreth 1 milion e gjysmë kapse të erit vendosura dhe një zhurmë të mërshme e kompresorit, por e përktheva në muzikë dhe mbi të gjitha e përktheva në çdo goditje një thirrje për paqen, sepse Nën Tereza ka një shprehje në veprën që ne shohim, që do të thotë paqja vjen edhe nga një buzëqeshje. Drejtori i Muzeut Kombëtar të Kosovës, Skënder Boshtrakaj, në përurimin e kësaj vepre tha se është nder i madh që ky mozaik gjendet në këtë institucion. Me këtë vepër unë them që Muzeu i Kosovës hyn në hartën globale të turizmit kulturor dhe do të jetë një vepër e cila ndër të tjerat e veçon Muzeun e Kosovës edhe nga muzeet e rajonit. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, i cili tha se në shënim të 104 vjetorit të pavarësisë të Shqipërisë, kjo vepër është një dhuratë shumë e veçantë për të gjithë shqiptarët. Nuk është thjesht një vepër artistike, por është një vepër patriotike, një vepër domthonjë që ka shumë mesazh brenda. Domthonjë paqja fillon me një buzëqeshje. Kemi nevoj për qetësi, kemi nevoj për të busjeshu një tjetër, për bashkëpunuar me një tjetërin, është një mesazh shumë i fort dhe mënyra si e ka realizuar është tepër interesante, brillante do thonja.
Artisti Sajmir Strati pritet që së shpeti të pranoj edhe certifikatën për rekordin e dietë Guinness nga përfasuesit e librit të rekordeve botrore. Celsius. Të ndëruar shikues, tu e përfundoj magazinën informative 21 Live News. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirëmbëjtje.